Jam porosia, a je Drini ti? Drini? E. Ike gozës stagjen atë rezi. Po ta sigurime që e kisha këtu, një sekund. Ure, mos ke porosit në gjotin? Jo, mërë që kom porosit. Jo, mërë, jo, e kam këtu. Ja. Na, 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 rria ty, rria ty! Jo, mos. Rria ty! Tesa, shi i pak ta dy. Okej. Ec. Ec. Gjes! Gjes! Ec. Dil, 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 vrap, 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 vrap. Te e sa më të regendit i ti? Ullo aty të thash. Nga shpëtu jetë një regendit në Afganistan nga një min. Nuk do isha gjallë, po nështë isha për regendit. E shë që ju paska bërë mirë lufta ju të dyve, tani ju s'do lëvizni dhe i sa t'ikim ne. Jo më vjen me vërtet keqë për fundaj. Më dhe gojë në burë! Te s'hajde ikim. Kush është ajime?